Po shok si jeni më? Që bëhot, si ka lut? Që bëhot? Mirë, që bëhot? Lëllë. Lëllë dhe vla? Hajmin që nga kis një pas. Shokurejti, u kemë shokurejti? Si e? Që bëhot? Që mbëlsira për më fun. Si jeni juve? Si jeni ju? Si ka lut? Mirë. Mirë. Që bëhot? Si jeni ju? Shkojmë këtë qëvdeti? Po hajmë këtë një pas që nga kis të dit. Po të shi, të rrimë këmbja. Igu e keqë. Po qëma si ka lutë më? Qa bëhot? Si përshkën gjonët? Këzëm që shofë. Si e... Këtëm artist? Si ke qenë ti? Mire? U tremi i qia? Igu të shi. Mima, si ke qenë? Mirë. Kemi pas nga kjesë, po fillum sot me rindërtimin e shpjeve. Ishim kaluar këtë. Me gjitha të janë solidarizu njerëz në mënyrë tjerë zakonshme. Kemi gjithë dhe këta donatorë që se cili do mbulojnë nga një shtëpi. Kuqe? Përshëndetje, si ka lutë? Ky është Martini i famshëm? Kjo është Martini. Ha? Vërtet. Mirë se gjeta, mirë se gjeta. Shok, si jeti, ma e përshë këtë dorën. Djali fort. Mirë jeti. Si ka shku po. Mirë, ti e shef i shtëpis? Si e bë akoma shef, ha? Mirë, prit edhe i qikë se të... Iku ma e keqa. Mos u mërzit, do ta bëjmë edhe shtëpinë, gjitha. Gjitha, gjitha. Gjitha një vetë, nuk është dhe mojë, gjitha. Por është që shtëto jetë, se këto e kemi kollaj. Fëllojmë që nese. Depotetën e njefë, Gjemani. Gjëtet. A të shë që që nga rujtë zotë i kalamajtë i këto. Por qatë diskutone. Për gjitha. A shumë dëmash. O, Gjevdet! Qa viti ke po shpinë? A po shpje vjetë? O, e se nuk qajmë burat shumë, sot është ditë gzime, ashtë të jetë. Do marrojmë një biset, do vinë ata, kemi gjeti kompani që do ndërtoj, do rrimë sa ditë. O, ke një nga fqinit, o, ke një nga fisi, nuk e di ku i kemë. Bravo, do rrimë këtë shumë atë gjajës, ta rëzojmë të apëm nga parë. Shumë shumë kalimnerë. Shumë shumë kalimnerë. Kur e ke ndërtu këtë? Ka po ka vite, vjetë. Ashtë vjetër? E ka bo që kone gjyshit. Vjetër, për 60 vjetë. 60 vjetë, shumë shumë. I pas ka bo, i pas ka bo. I pas ka bo ditët. Ditët. I pas ka bo ditët. Po prapë kërëtarë, gëgja... Po, duhet që s'ka kolonë në skokullon beton. Pra është bo me murët. Është ndërtimi vjetë. Gurë e balë. O shok, hajde i qikë tutin. Hajde për shafoj i qikë. Daniri. Gjo, ti u mërzit i qikët? Nuk u mërzit, nuk u treme fara? Ku kanë thonë që kalem mojnë janë trima? Ha? Dhe gjo, po këtë të shpisë, u treme një qikët? Nuk u treme nësë të të shpisë. Mi, kjo ka rëndësi. Rëndësi ka që semi të treme. Po modra vajtë në shkollë? Pa. Ja, modra ka vajtë në shkollë. Pa, pa. Arë të lashtë. Motri lashtë. Qa klasë? Ja? Do bërë si motra, se quna duhet marrën dhe djeta, duhet lune i qikë futbol. Ta marrën futbol, dhe do të qëmë kërriti. E një për e di jupin më, futbolisti më të famë që më Shqipëri, ta da dorën. Që ato ti, e jemi këshu, ato. Ndërkohë dhe... Jo vetëm dhe, po dhe bazamenti gjithë është i ka bërë, i ka bërë ditë. Që nga njëra amë mirë që me sebebin e tërmetit e bërë nga parë. Pa ditë ishin në shtëpi? Po, këto në shtëpi ishin. Po ti nuk mund të sjellova në shtëpi. Për një që ke trenë ti më shumë se mund sja. Po ta madhe po trenë. Shëm ja bo, ljudi gjithë shtëpien, po të më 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 solide. Po. Po, shumë mirë. Po, po këto te ka bodëm? Po prapë e shumë shumë. Se s'ka qenë dhe lidhme, ka qenë vetëm me murë tek vetëm si lë, nuk është se ka qenë e lidhme me kolonë. Vështirë që në shiu e hyri përënda? Po, dhe shiu e hyri. Pa tjetër? Shiu e kjo është qatë që komplet? Tu tani qa ka dhe qa bija është bimërja? Hyri shiu. Më në ngrejt një ditë regjera. Shiko, qajnë gjera me vlerë, qajnë gjera me vlerë, dojë qëmë ke një nga komëshita, ke qënë gjajës,
do vi firma sot, bëjmë matjet, e kam gjithë dhe kompaninë që do e mbuloj, se i mblodha gjithë tot kompanive, thash, ju ka ndihmu bashkia, për të shi, kam unë nevojt në ndihmoni. Kam gjithë dhe kompaninë që do e marri, do vinë ata qunat sot, bëjmë matjet, i njëti volumë, po ama cilësire për 60-60 vitet e arqë, për Martinin edhe nipat dhe mesat e Martinit. Apo jo? Shumë, falinderit. Them më mirë, shiko, jo çdo e keqe vjen për keq. Jo çdo e keqe vjen për keq. Për kësaj të keqe edhe u mobilizumi çik. Një firmë do na bëj shtëpi, pastaj unë Mimi Xhemali Redi do sillim në imobilin e gjë. Dhe më mirë me fillu nga e para sesa shifte vetë. Nuk kam punë me falë, vetëm me shifte vetë. Po leta nga Martini gjithaj gërip ti mërzitesh. Po do rishi fort për çunin. E pastaj, para vitit të ri, do vim të bëjmë edhe një ndrejt. Pa tjetër? Pa. Do bëjmë një... Nga gatu shefe Mimi i bërek. Pa tjetër? Pa. Oza si edhe baklava para vitit. Bes për meti. A, të keqe. Dime të holë. Hajtë rimi që gatu jashtë. Që vdete, kam gjithë një kompani. Do vim që sot ata. Do vim vetëm të bëjmë matjet. Nuk e shtojmë do të volumë, pra do bëjmë fix volumi që keni. Se dhe me ligje dhe me regullat, për ne duhet të regullim atë që kemi. Jo të shtojmë katë. Ju katër veta jemi, kështu që si hapsirë del. Vetëm ta bëjmë cilësore dhe të... Vetëm që të në japi lafin Martini, kur të shkojnë shkollë, dalim me dhjeta, si motra. Dakord? Po faqë që i këtë gocë me gjitha dhjeta, edhe që do vazhdoj kështu. Dash zotit. Ja, Angelin e kam. Qove me kështu shepi vogu si i ka punë. Dëftesa e klasës 7. A, shpirti vogël, bravo. Edhe me flet lavdrim. Edhe me flet lavdrim. Angela Gjilegu, nota mesatare 10. A, të keqe. Bravo, bravo, bravo. Qa, kjo është lumturia njëtë. Këto tjera t'i regulojmë, këto kemi kollaj. Bravo. Gjemale, jemi përgjith shumë të gjithë ta kompanit. Qika si arish, do me thonë që du me... Sot. Nëse shëndetit fëmijëve. Faleminderit. Qoftë me kaq. Gjithë mirat. Edhe zoti është problem për ashtu si shta kryetari për vit ri na ke prap këtu me shtëpi të re. Sa të vini. Edhe byrekun prapo e sjell unë se tani do t'i dani, ona byrek njëra baklava, po që ne do vim këtu për shtëpi të re për vit ri, këtë e ka lutur. Shëndetet. Të vdet. Të trojm fëmijët. Kryetari. Bravo. Gëzuar, redi gëzuar, lutem, lutem. Gëzuar. Martini gëzuar. Ti spisë ti je i vogël. Gëzuar mami. Gëzuar. A ishte pra ishte për gjumësh akoma. Ti që ke trimi shtëpis për leje ato. Kol, dëmtimet kanë qenë ke shtëpitë e vjetra. As pallatet e mira në Tiranë, se të gjithë themi kullat, po doli që kullat ishin për bukuri. Lejet që janë dhënë nga 2000 e knejës, kanë pasë si problem. Unë duhet pasë sa problem vite në 10, pallatet e vjetra, si në kombinatë, sovjetike, ose pallatet komplet nga to që janë bërë me punë vullnetare, me parafabrikat, që njerëz jo specialist për të futë shtëpi siç ka qenë komunizmi atëherë në ato kohë, po në përgjithësi ka kaluar test më Tirana. Unë të gjitha shtëpit që kam qenë, e tha zonja, ka qenë para 60-70-80 vjetësh. Pra, inspektimi të gjithë shtëpit para 90-të, të gjithë shtëpit janë ndërtu para 90-të. Jo para 90-të, por kryesisht në mas luftës. Do të thonë shtëpi që janë bërë nga vitet 50-60 dhe kryesisht në mënyrë primitive, pra nga i zoti shtëpisë që shumica e tavanave me kalon. Shumica e shtëpive vetëm gurë dhe baltë, s'ka pas beton, dhe po të shofësh, ka korespondu fukaraj që s'ka pas mundësi me bo shtëpinë, au s'ka bo në shtëpi pa leje në gjë tjetër, me aty ku ka ra tërmeti. Kështu që, pra ne thash, jo çdo e keqe vjen për keq. Me rastin e tërmetit, po praktikisht po ribojmë të gjithë shtëpitë vjetra, ja 500 shtëpitë vjetra në gjithë territorin e Tiranës. Po shkaqë që thatë jo, 80% janë të pjesa që janë me ndihmë ekonomike. Po. Po që në të prego janë pjesë me një listët varfërt pa që të të kërëtarë. Fugaraj që s'ka pas mundësi me... Me i hutë qimendo dhe hekur. Pa tjerë sa ty është. Kështu që me këtë rast morëm një tronditje, po e shfrytëzojmë me këtë solidaritet, që gjithë kompanit kanë marë përsi për nga i shtëpi. Bo një fotografi si ishte si është. Edhe në ndroqe në kashar fillum që sot. Shua? Fillum e jërë, po. Mi herës me zgjë shumë pozitive, në fakt, shumë pozitive. Kjo është plani. Do hyet ka shpejt ende pa pa vasos. Po këtu ke vetëm çunë xhajs apo ke edhe tjerë? Ke edhe fis tjerë? Ne s'kam kanë këtu xhele. Ës bla, janë vlezërit. A jeni vlezë tu? Ata janë vlezë me njëri tjetrin. Apo janë vlezë tu? Ne vlezë komplet. A po mirë, jeni gjithë fis këtu. Jo. Jo. Jeni gjithë këtu xhele. Ha, gjithë xhele kanë. Po shumë. Vllai. Çunat e vlezëve. Po shumë. Ndërtu shtëpia të reja ata. Ju jeni te shtëpia e pleqëve, si jemi te do ta caktojnë me familjen. Kur janë gati, të lëvizin gjërat që i kanë me vlerë, gjërat që janë
prisho që janë thyo, janë lago, zbonë më, ti heqin me shpin. I kemi dhënë dhe këto led i kemi bërë ekspres, kalon qeveria këta aktin normativ, që s'ka nevoj fara as taksa as gjohë, jepet leja firmës, pam pam e bonë, përsa ku që volumi është isoj, edhe në hipotek nuk ndryshon gjurma dhe, pra nuk kemi asi burokraci. Edhe kjo që na ndimoni ju me aktin normativ, na bo i punë shumë madhe, e kryeminist shumë entuziast që ta lehtësojmë fare këta. Edhe firma mos ketë as tarifa lanë të filli as gjë tjetër, pam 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 edhe hajtë shnatë. Sa shpi tira kemi këtu? Pra, aktualisht janë 18 të pabanueshme. Në këtë gjendje? Pabanueshme. Okej, okay, të 18 dy bim. Po të fillim këtu sot i erë që e pan vetë. Kanë në ardhëmatoj që mund të mëndë me materiale, dikush ka shpen dëshirën për ndërtime, po pritet kjo akti normativ që flakë. Akti rezikalon sot, kështu që jemi kolaj. Shiko, nuk kam pa në herë, mund u bo vite që me, po që tjetë ngrit shtetin kom, bashkia në kom, zarfikset në kom, policia në kom, ushtria në kom, më thënë, njerëzit janë mleth dhe e kalun me njëni tjetër. Do më thënë, ne themi, ne zbojmi në shqiptarët, po do t'i që të satër dite i pas kemi të njëra, me u gjenë tjetërit e me përqafu. Në është momentit, po unë bashkë me Mimin i kemi ndjek zonat e fshatra, pa. Dhe sinqerisht duhet të falëndoj gjithë stafin e bashkisë administratorët, të cilët kanë vepruar si asnjëherë tjetër. Në mënyrë kuptohet që dëmi ka qenë i madh dhe këto po vazhdojnë gradualisht për të evidentuar. Po ju keni avantazhin që çdo të keqe e ka dhe një të mirë. Ju patët shansin që 3 ditë para ndodhi tërmeti, tash i vjen firma ndërton një gjë që duhet vlerësuar. Rrezik do marrim ne para aktiv vllajt këtu që se paska marrua la. S'kam fjalë me fjalë. Tash shumë faleminderit për gjithçka. Po ç'a diskuton? Ç'a diskuton shqyr jeta? U tjerat rregullon. Regulohen. Mirë, do na falësh që se janë fjalët janë fokarallik. Tikim ne, të vinë inxhinierat, pastaj do vendosësh ti kur jeni gati me zhvendosë qonat. Do flisni jo me një nga vëllezërit të më çunë e xhajës. Çka nuk mund të flasë dy jone janë dy mardhëçe gjithë. Po, shumë shpret më. Te shikon veten, nuk është punë që po. Pra ne po them, nëse ju jeni gati, ata do vinë që sot, do bëjnë matjet. Ju, momentin që keni thënë shtëpia është e lirë, sa ata do vinë me fadromë do shkatrojnë komplet. Edhe do ndërtojnë nga e parë. Pashë, dakor, që sot, që sot, sot do vinë ata të bëjnë matjet, ju duhet ndoshta një ditë sa të... Përgjeri preventivë. Jo, më pësë... Si materialet. Materialet, një projekt, mini projekt inxinjerik me arkitektin e këto, dhe pas taj të fillojnë punë. Dakor? Shumë falënderit. E, Gjemali, ne kemi një super deputet, shefe Mimi do vidon andimë kur të bëjmë qik mobilimin edhe gjonët. Jo, është problem shumë gëzime, pa që fatë. Ime thonë më shumë. Lum goja, mos tuj më shumë. E, kolin e kemi garipin tonë këtu. Shef Martini, shumë faleminderit. Këti dorë, mami. Ishte shumë kënaqësi. Kur të bësh i famshëm, mos na harro, ha? Mirë. Hajde, gjithat shumë, mirë, mos dilni. Këto po i lejmë këtu. Një porosi e vogë nga nusja ime, një porosi nga shefe Mimi, një porosi nga nusja Gjemalit. Shumë faleminderit. Gjona të vogla, po mos më harë me dur bosh. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për gjithçka. Të mira. Kingo, ti do marrë shpinë me humor, ha? Do rregullohet. Mos dil, mos dil. Hajde, mbarsi inshallah. Faleminderit. Mira. Po. Mirë, kemi pas një javë me lajme jo të mira. Nga tërmeti ke përmbytjet. Kemi filluar tani një javë me lajme të mira. S'kemi prit as 3 ditë nga tërmeti, kemi filluar rindërtimin e shtëpive, kanë filluar shtëpitë në Ndrojsh, kanë filluar shtëpitë në Kashar, tani po fillojmë shtëpitë në Petrel. Kështu që me zi pres që edhe në shpinë e Gjevdetit, sot do vinë inxhinierët, është saktuar kompania që ka marrë për sipër, do vitë bëj matjet, ata do zhvendosin plaçkat e tyre tek fqinjet, dhe pasaj do fillojmë rindërtimin e shpive. Një solidaritet tillë, duke filluar nga deputeti zonës, nga antarja kryesis, nga administratori, nga antarët e këshillit bashkiak, si Redi, krye e pleqt, emergjenca civile, Shqipëria nuk e ka parë ndonjëherë. Kështu që sa të presim ne, jo ndërkombëtar, jo ndihmë, ato janë të gjitha të mirëpritura, ne jemi të gjithë mirënjohës, po e di çfarë, vetëm i Zoti e nxjerr gomarin nga balta. Kështu që këtu në Tiranë do ta nxjerrim vetë gomarin nga balta, do të thotë se do fillojmë vetë rindërtimin e shtëpive, sidomos në zonat e fshatit ku janë shtëpi monofamiliare dhe ku një kulm i prishur në fakt shkatron jetën e një familje. Ndërkohë që po vazhdojmë me këtë proces të adoptimit të shtëpive pothuajse në të gjithë fshatrat e Tiranës, edhe unë besoj që shumica e familjeve, përfshirë familjen e Gjevdetit, vitin e ri do kthehemi prapë me shefe Mimin edhe me shef Gjemalin, bashkë me Redin dhe me Kolin, dhe vitin e ri do ta ham në shtëpinë e re. Rëndësi ka që shpëtoi jeta, rëndësi ka që kaluam një test të madh, rëndësi ka që Tirana u ngrit në këmbë, shteti u ngrit në këmbë, qeveria, bashkia, njerëzit u gjendën njëri tjetrit me solidaritet.
Kjo është e rëndësishmja. Këto tjera të laçë tulla, besoj që kemi të reguar në Tiranë që din t'i bëjmë shumë mirë, me cilësi edhe në kore kort. Ndaj dhe jam këtu për ta përqafu Gjevdetin, për të cilë disa ndihme, për të kalu këto ditët e para, po tani që me këtë djelë tri linde dhe i shpresë re dhe fillon dhe i punë re për të ndërtuar gjithë shpit. Do të ndjekim këtë procedur edhe kur dali nga cikli lajmeve tërmeti, se sigurisht 3 ditë zgjat dhe pastaj fillon një çudi tjetër. Ne do jemi këtu për ditë, derisa të shohim më në fund fare që ky qytet edhe rrëzohet bashk, po edhe ngrihemi bashk siç po ndodh tani që kemi fazën e ringritjes. Xhemal do thotë dy fjalë dhe Mimi. Unë do doja që në emër të gjithë banorëve të zonës Tiranës, të rrethit Tiranës kryesisht, zonë e cila për fatin e keq ka pasur dëme të konsiderueshme, kjo vjen si rezultat i banesave që janë shumë të vjetra. Do doja ta falenderoja stafin e bashkisë Tiranës, qeverinë e cila është solidarizuar në këto çaste shumë të vështira për këto banor, madje në rastin konkret veprimi më një hershëm i bashkisë që Gjevdetit pas disa orësh do i vi firma këtu dhe do merret për merimetimin e shtëpisë. Ju falenderoj kryetar për gjithë punën që bënit, për administratorët, të cilët vazhdojnë të jenë në teren nga mëngjesi deri në darkë. Dhe ne themi që doja dalim për ta përballuar këtë vështërsi, ashtu siç e përballojmë edhe herë tjera. Nuk është asnjëherë tepër, sidomos në këto kushte, në këto momente të vështira për gjithë popullin shqiptar, por sidomos për zonën e Tiranës, Durrësit, të gjithë zonave të prekura. Faleminderit kryetar, faleminderit kryetarëve të njësive administrative të qytetit të Tiranës, faleminderit të gjithë punonjësve të bashkisë dhe të gjithë atyre që donatorëve sidomos të ndërtimit, por jo vetëm, të cilët janë ngritur të gjithë në këmbë për të asistuar, ndihmuar, suportuar, ndërtuar shtëpitë më të dëmtuara nga një fatkeqësi natyrore, sigurisht e rëndë për këdo. Për ata që janë prekur, po sigurisht ata që janë prekur moralisht. Kështu që edhe një herë dua të falenderoj kryetar për përgjigjen e menjëhershme. Ditët në vazhdim vjen vjeshta, vjen dimri, prandaj edhe emergjencat përgjithsisht nuk presin. Por nuk do të jetë ky rasti jon, ashtu si ju e that, vitin e ri shpresojmë shumë dhe besoj fort që do ta festojmë në një shtëpi të re, kështu që absolutisht. Ju vetëm duhet që të besoni shumë që atë çka bën Erion Velia dhe stafi i tij kanë mbritur dhe kanë ditur pak ta bëjnë.